Sonte këtu me emisionin si të nshosh, dëshirojmë që t'jeni mirë, e ta keni kalu këtë javë të mirë. Edhe sonte këtu me Milazim Mikun, mirë se erdhemi. Mirë se gjitha, përshëndetje, nderë dhe respekt për gjithë teleshikues të DTV-s. Marë miki jam, qështu po afrohet, tash vizdullem pra në verë, për në kaftovë, qështu 2-3 net, më urftoftë. E ta shpiduran, zahere dhe i ka hi hyq mi dimlit, nuk e përret moves. E ftofi pak e tonë, o, më mërdhimi, o mërdhimi. Jo, bra, nuk u mërdhimi, thash dulem, thash o ka prej komandaj si me gjithë, se vallohi gjithë dimnin këdej. Kënë borë s'pam. Po kjo, nuk, ka ndryshu, krejt, miko. Krejt ka ndryshu. Ma përzive me qëto, po du me tregu një farheqoje me shtot bërës. Hajde. Tha ishin nul pleshte, po bujnë lavë, tha e moj men, burën shëngjesh, tha di këto. A i tjetër e moj, dyo pa shëngjirë, a i kështu e moj burën, men, që shka, e një me karo burë, ka bo vakina për bje shturën atje dhe edhe mas shëngjirë gjera i ke. U që unë i zeqë, a tha, unë e moj men, burën, lomë të këto. A i... Nuk e kishë fjorën për kërë kuha e lomive, po në me e ka mojtë burë në lomë, me në dhejtë që të edhe në lomë karo burë. Jo, e të thëshin që i mojnë ma ndej ma e sonëve. Në me oro atje për... Po, atje oro burë, edhe në lomë. Shumë gojë, atë ngojnë për klojnë. Po, ngojnë për Abdulla. Mbi 9 milion euro do të përdorëm për 2 projekte madhore me të cilat synohet rritja kapaciteteve trajnuese të forcës së sigurisë së Kosovës për arsye strategjike në babaj të bokës të Gjakovës dhe në aeroportin e Gjakovës. Qyremik, vëllaj nuk ka lajmë atë një. Dohet bugjeti për ushtri. Kur përmendet ushtria, në akon Kosovë si mi mësu me pas ushtri. Kur përmendet ushtria, une nuk e lëshoj këto lajme edhe përmëthu ka i herë jetranu mas të në lajmeve. Ku e një une këtë lajmë? Po ku ka bre lajmë matë mirë se mu da bugjet për ushtri në Kosovës? Edhe, thët, në aeroport Gjakovës do të shëndrohet në bazë ushtarakënë, ne? Edhe, dyta, në babajt boks do terene, do poligona atje, do se jenë pozita geografike, jenë të mira, janë. E, kur të përmendet ushtria, edhe populata kanë qepë. Populata e Kosovës e shqiptarët ka janë, se s'pi ndaj, po... për ndaj që të teritorës e Shqipënia ka ushtrin ka e, Shqipënia është dhe në NATO. E na po kemë synim, kjo ushtrije jona mu bo e fort, mu bo e mirë, imin prag të hymjes NATO, imin prag të hymjes të Evropës, imin prag. Nuk pa thamën prag se ma lërgë shkon, po NATO do të shpejtohen do procedura. E na, kur sot me nën shteti e qeveria e donë bugjet, e dënë mi bo sa ma profesionale ushtrinë, se e dinë që veç me ushtri e me forcë, na një dikush. Kur na e kemë ushtrinë, mik jam, e kur na ka pranu Amerika e Evropa ushtrinë, mu bo, e sot ti dënë bugjet për ushtrinë në knasi e ma dhe vërme. Valohi kë, lajmë më gëzaj edhe mu shumë, e kemë ushtrinë ma tre në botë. Edhe ushtria junë është pej ushtrive ma moderne. Gjithë mërë në kodër të natës të bo ushtrive. E këtu qendra të trajnimit që po maroj kanë atje mu po më pilqenë, kësë du me posë qendrë në poligonin ushtria. Vesht të shkumë Bravdullah ma ka kufin e Serbisë që ka e qendra të trajnu se se atë ne o Shqipnia në e typen, ka hinë kërkush, e që këne i kësha që këtë qendra të poligonit, ka prapashtica që ka kufin e mangat që ka anveri krejt, atje për nveri, ala që për nalon mi që. Ti e ki mirë, a i ki pa do bagera, më falë që për ndërpreje vazhdo apet, a i ki pa do bagera që e nëse një farveni atje. E thënë, jo policia, jo kjo dulën o toka private, qësh me bojë, e instrumentalizun këtë punë. Mas parim i ka menojme edhe për andaj. Edhe kur të bojë që atje, e siguron edhe që kanë. Oshtë edhe që kanë. Ushtria Kosovës, oshtë që të kanë Kosovë. Qenda trajnu se në nënbikqyrit NATO-s, kjo nuk ka pak. Se dhe NATO i ushtrën ushtorë të unë.
do thot na veç jena NATO, NATO që do është. Po veç është mitë dhe pak një element zyrtar, më zyrtarizu kjo dhe është e krymë e ke punë saj për këtë ushtrisë. Allah e mikë, këtë popullo ka e pret pa durim me apru dhe atë letën që jemi në NATO. Atëher flasim pak ma shlirë, nuk është qeshtja që jemi ka flasim tash me rezerva me sene, po në atë kuptimin që forcohet 1.000.000%. Ku është NATO-ja, është krejt bota, përëndimor. Ku është NATO, është siguria. Ku është NATO, ai popull, veç duhet me mendu për zhvillim, për ekonomi, për sene, se ka kush mendon ushtarakisht, po, për teritori. Por sovranitet, pa në shtete, për këtë disë NATO. NATO. Edhe Gjermania së përfuqie, ko, NATO e mbikëqyrë sovranitetin. A beson bre mikë që kërë ohi Shqipnia në NATO, jëm gëzu barabar me hi Kosova sot NATO. Kjo sigurie madhe mërë. Se tokat shqiptare me hymjen NATO mos pretendon kush. Ja sprekën mo. Ja sprekën? Ja sprekën mo ato. Shtu që është element i fort, bre mikë, nuk po thamë unë veç hajt, ta thamë i fjallë. E më në në gëzo fakti që poligon atje, poligon atje, poligon kënë, poligon kënë. Kazirma, po, kazirma, ushtor, po, djemëtri, po. Unë e kom thonë edhe një ditë, për çdo nevoje, çdo rast, që kem bisedu që të unë e ti, për çdo rast, na e dim ku duhet më shku. E dim që duhet më mësy kazerme. E më shku të djemëtan aty, të ata që i kanë uniformën veshë, jënë të gatshëm, e nuk ka nevoj me në bo thirë, jithë, po shkojmë në vetë, vra. Edhe, për që ta pak imi konë qëthur në, jënë që imi konë qëthur në luft, fort po o konë bo të borë, të borë. Për një arsysi s'kem pas destinacion, ku? E kem pas mu mobilizu vrap, shtabe, shtabe, qyshe, qysh mu mbrojte, po me vështërsit më dha, tash me ke kem këllaj, bre. Edhe djemët edhe vojza të nëse edhe vojza kemë në ushtore. Ja, kemë qështë, ja. Bile matë pregadita personalisht shumë, bile se shumë ushtri që kanë ushtri që shumë vjetë. Qështu i kemë pasë edhe policinë, kur ja kanë panisë këta në fillim, unë mi, ku e këta jënë kanë organizu në vështre, atje i mërshin e i shkollojshin, u fasionojshin me ta. U fasionojshin si të meqen, djemë meqen me djemë zëtë, djemë zhvillume. Kosova është krenaria e kujdush, pithëm me plot kompetenci, me knasi, pithëm. Edhe ata u që ditëshin edhe vetë, qëfar generata është delëshin, deri sa i murëm nga kompetencët e. E ke pa ushtrinë, e ke policinë. Policia njësia speciale dë bënë, arshaf dë bënë. Shqyrë që i kemi. Boza shtetët ushtria policia, ato e mbrojnë. E vërtet. Ta këshyrë me në e lemështë. Komuna e Prishtinës ka ndërmarrë një aktivitet me letra dhe vizatime për të dhënë mbështetje morale dhe për t'ju dërguar ish ushtarve të ushtrisë lirimtare të Kosovës, të cilët ndodhen në Hagë. Fëmijët në letrat e tyre shpresojnë mrekullive të botës, duhet t'i shtohet edhe lufta qlirimtare e ushtrisë lirimtare të Kosovës, ka shkruar Leka nga shkolla Naim Frashëri. Unë ende kam besim të njerëzime, sepse ende kam besim të kjo. Na keni të reguar her pas here se ne mund t'ju besojmë. Anda ju jeni herojnë tanë, ka shkruar Erza e cila ka lindur në vitin që është pallur pavarësia. Ndoshta sot dje me thinja, por ne do t'kujtojmë gjithmonë për zgjuarsin, trimërin dhe sakrificën që e ke bërë për fëmijet e Kosovës, thuhet në letrën tjetër. Mik, u preka. Boni për shtypje kjo lajmë, fort. Dhe i falemderoj me dhe institucionet që jënë shku i kanë pytë këta fëmi shka e qysh e kanë organizu këtë farë. Po letrat e fëmive jënë realitet. Fëmija është i sinqert, është i padjallëzu. Fëmija e thët ata që e ninë shpirtnisht. E për burë, e për njerëzim, fjala më mira është sinqeritet. Qëto letrat fëmive janë bukurtroma. Oshtë të vërtet që ata njerëz që i kemë në Hagë, ata prisë,
ata për pos kontributit në luft, pa presidan, të pa nalë në kur, kanë marë pjesë edhe ndërtimin e shtetit, kanë shpallu dhe pambarsin, jenë konë prisë të shtetit, e sëtë gjinën hak. Une nuk du me folë shumë për ata, se ata meritojnë shumë e ma shumë, se sa na mundëm edhe dim me folë. Po, historikisht, mikë jam, kjo nga ka ndodhë kësa i Kosovë. Qësh i ka ndodhë? Jënë hinë për luftra. Ta në luftrat kemë marë pjesëna. Edhe mi koko populli maj madhe në Balkan. Peko së këndër bevët edhe kënej, luftra. Gjithëherë, mas luftra, nga kanë etiketu. Nga kanë thonë balista, nga kanë thonë terrorista, nga kanë thonë vras, nga kanë thonë edhe gjithëherë na të imbrojt trujet tonë. E gjithëherë nga kanë etiketu, e nga kanë maltërtu, e nga kanë vra, i kanë vra dhe trimat. Edhe mas luftra që i kanë ndodhë, i kanë vra trimat. Kanë shti për qamin popullate, kanë bohe. Qka s'kanë ditë me bohë? Po pse vërë me kënë ndodhë i tash kjo situatë? Kjo situatë ka qëronë do njerës që kanë meritu, edhe meritojnë, edhe gjithë duhet me i përkujtu. Sot me i pas lirimtarë tonë hakë. Nuk du me hiu në detaje fellë. Këto jënë propaganda të servisë. Këto jënë propaganda që jënë pagu. Ditë martë jo konë njerë i pagumë. Jënë ardhe i kanë bo me i qu gishtat në Parlament Evropian atje, ka qenë fjala Dik Martit. Aste një arsy Evropa më marë me këtë qeshti nuk ka pas. Na kem pas mundësi. E ke bo, hajde maje burgun. Na, i kem gjykatat, i kem... Aste një njëri nuk ka të drejt me acenu jetën dikuj tjetër. Po për ato, na, i kem gjykatat e na. Këtu duhet, na, këtu dasht. Nëse ka pas nevoj, këtu dasht mi bo gjykimin. Jo me marë dimenzion tjetër. Jam me shku në Evropë, atje me qu gishtat, edhe me thonë, grup, qështë e kanë thirë ata, apo më i bjenë fije, që po akuzohën ata. Dhe thotë, kjo është e të mërshme. Sot fëmija thurin vargjë, se ata kanë historinë mrapa. Deshtë në mnaz, deshtë në ata kanë historinë mrapa. E u preka. Normal, Bradullah, që është e prekshme kjo punë, edhe mi dhe thea në fillim që thëmija e shkru në ato që e njënë, pa jajnë për nukur kush. Atyne i ka orë së dreni me shkru për shlirimtarët e vetë. Sa ta se kanë përjetu, po kanë një pëjtë porëve të vete, pëjtë predve, pëjtë shkulle, që shlirimtarët të unë sot janë burkë. Kjo është një padrejtësi historike që pëjtë botë Kosovës. Ata jënë shku atje me të regu pastërtin e ushtrisë të shlirimtare që këna posë. Edhe kanë votu në parlament dhe kanë thunë në shkujnë edhe jemë gatshë me dollë para gjyqi me mbrujt pastërtin se në asë këna bo transplant organeve, asë këna vro kërkanë, po jemë shlirimtare i kemë mbrujt të rujetu na. E kjo farë padrejtësie që është të i bo në rëndë por atyne që në atje, edhe këtë publit të. Edhe këtë publit të. Edhe ushtrisë të në që ndër ushtritë në matë pasër ta, që nuk e më menë historija asë njëherë që na shqiptorët kemë vro grove dhe thmi e kemë bo masakur dikun. Lufta frontale, ushtarë më ushtarë po. Ka nejtë thmi e grove në shpit vetë kush kur pej ushtrisë të nuk i ka mundës. E kjo farë padrejtësie njëve është nga kushtuve, se është e vërtit që Dik Martin e kanë pagu sërptë. Edhe me ligjet sërbis të atëhershme, këta me që atë njënë, me që atë alenije, me që atë këtë janë të mundu me i denu ata. Mje po në kom besin pëllut, që shlenim të artun kanë me pasru luftën e vetë, edhe kanë me orë si herën Kosovë. Ndërso kriminell që silën në për Beograd, në nishë gjithdo ku në për Sërbi, ata janë në të lirë. Edhe prapë se prapë ata mënuhën, me ato ide të veta shoveniste, apet me kryu lufta, me kryu e frunte, treja, me kryu e
sepse si kanë qua ta, ata u duhë mas pare me shku atje. E me i dhonë denimi meritum, masa ne këta me shku, veç me tërgu pasërtin e luftës që e kanë bo. Unë e për që di kondi e Shoh Abdullah, e te, po më vjen mirë që ke zgjedhë këtë temë, se shumë e vend kjo, me sa i di unë me 2 prill, është një protestë e madhe në Prishtinë. Që duhet i madhe i vogël me shku aty dhe me i kallëzu botës që na jena shlirëntarë. Na i kemë brujt truje të una, edhe këtë padresi së na imvesh neve kërkush. Se as kanë fokte e as argumente. Normal që në luft bohën vrasa e bohën plagesa, luft është ajo. Mirë po kërkush me qëllim caktum s'ka bo aty kërgja. Se është luft e drejtë. Luft shlirëntore, luft me mbrojt vetë vetën, edhe puplën e vetë, edhe adhevën e vetë, e këmbin e vetë. Oshtërom, sukur ata burra që janë atje me i qujtë një grupë kriminal, oshtërom, se ata janë vesh shlirëntar, kur që gjohë tjetër, vesh shlirëntar e njerës ti popë. Spejdojnë asë një mena, po për muë edhe për këtë botën demokratika, ata e shlirëntar. Kur konë që në shku me i glabru tuka, është me i marë tuka, ata i kam brojt venin e vetë. Po këshyre me dhe i lajmë qëtë. Prezidenti i Malit të Zi, Milo Djukanovic, u shpresë Serbia po përpiqet të bëj në rajonin ton atë që po bën Rusia në rajonin e saj. Po përpiqet të sundoj dhe të pyetet në Mal të Zi, Bosnje dhe Hercegovin, Kosovë dhe Macedonin e Veriut dhe kjo politik për fat të keqë nuk po merë endë një përgjigje adekuate nga partneret e përëndimet. Mirë, kë ka në shtetet bashkumet Amerikës. Kë ka dhe zgjedhjet, tash. O ka e shë që jo ka i bohet se Serbia ka dorë në gatë. Edhe njerëzit në Malzi që a i ka Serb, i ka si kur shtatanë qëtë. Me 2016, kë ka pas zgjedhje atje, ja kanë bohë puqë. Po i kapi kë. I kapi, e ja ka bo po që e din që ja ka bo Rusia dhe Serbia. Sot e pas ka thonë, kjartë. Ini ka i leni shumë gjatë punë, Malzi, në Kosovë edhe në Bosne e kanë njëjtin qëllim, Serbia dhe Rusia, me destabilizu Balkanin. Një fjalë që këta ta shpithom edhe na, se imi ka marim pjesë në forumet më dha botënore, na kem edhe krye parlamentarën Amerike kem. Prej krytë atje, të Bajdenit të poshtë një ndakume ta. Na imi të e thonë edhe fjallën vetë, pa e thonë Gjukanovicis. Po kur e thotë edhe kë, është shumë ma shumë. 2016 e kanë sulmu për mes me hikën NATO. E kanë sulmu me mujtë me destabilizu Malin e Zi dhe mes me lonë me hynë NATO. Këta e ka kuptu edhe Evropa dhe bota, po këpja u thëtë edhe sot, që nuk ka hek dorë Serbia, as Rusia, as pej Malit Zi, as pej Kosovë, as pej Bosni. Që tu i ka tri elementet që o ka dëmis destabilizu Balkanin. Këta, o duhet me intervenu këta, o duhet me intervenu se nuk është në pyjtje tash veç Kosova. Po kur del Malit Zi e Serbia janë, një gjuhë flasin burë edhe. Po ka e thëtë trësh njërë, jëmë ka du me kohë shtetunë, jëmë hynë NATO, jëmë përcaktu pro-evropian, mos në leni me ndërhyu se imi të vëgjel. Imi të vëgjel e ata janë matë mlajë se ka dorën Rusia, Rusia amrem, Rusia në kanë Serbi. O ka e bën një farapeli atje, mu samë pëlqej mërë keqë edhe piti, se e ka armuja. Hishë, ma pak si ka një mua dhe këzët një që ke kriministë, shtesh me do kisha, me do deje shkarkoje, deje shdi shkaboni, edhe nes në ka arë mirë asë një grimë. Po, ta që fel nuk mu i hyunën në atë politika atjesë se një mirë. Po, fjallë të Gjukanovicit më bonë për shtypje që shumë e vërtet aja u ka thoni sinceritet atje. Ndo që në mimbrojt këtë Balkan, mi këthy ka kanë menë në nëj, që kanë bo punë ata, bota përëndimore, krymë Amerikën, kanë bo punë që Balkani më këthy ka Evropa. Po mos e leni më shku zhak se për gjithë ditë e ma keqo kanë do. Mune këtë punë, Abdullah, e shohë për një kondi pak më nërëshe. Komplet politikën qësh është të e bo Rusia atje që me i këthy atë e republikat që i ka posë,
nën ombrellën e vetë, njëjtë dhe Serbia është ka mundur me kthye këto republikat që i ka posë këtu, në kodrë t'yën edhe Kosovën, edhe kënë njëtën politikë të e bo me i kthy këtu në kodrë të vetin. Mirë po, buta demokratike e ka po, që mo, Serbia edhe Rusia nuk mujnë me glabru të u ka të kërkujnë ama, se atë fëqimon nuk e kanë, e kanë hupë njëherë për gjithmonë. A përshle që ka është të i bo Ukrajinës atje, veç pse nuk ka hy në nëmbrellën e Rusisë. Edhe Gjukanovicin nuk hinë në nëmbrellë të Serbisë mo. Mos flasëm për Kosovë, Bosnia ashtu ata janë si ma keqë që kanë punë. Sa i përket Kosovës e moli zikë, jo, ka përëndu ke ku njëre për gjithë mundë. Jo, dhe Bosna ka përëndu. Mirë, po atje e kanë ata një Republika Serbshka, atje i kanë do të loshe ma shumë, janë pak ma shumë atje. E të na këtu me 3% Serbë, që këmë e bojnë Kosovë? Sa të mundë që ta me shvizue, me qume, me bo protesta, më zdilë në zjedhe, më zdilë një, e me bojnë si probleme, se për ndryshe, këto ajo ka përëndua e kuhë njëre për gjithë mund, edhe është mirë që edhe buta demokratike e ka po. Se njëtjën, sa nuk dalujnë, si Rusia atje, si Serbia. Po, njëtjën. Do të të njëtja politikë. Me politikë, njëtjën. Edhe jënë, me që jënë... Edhe jënë agresurë, edhe jënë kriminel, edhe kriminel, qashtë. Shka të vjenë ndurë me bokeqë atajme. Krejtë ka bo, në Serbia ka bo, në Kosovë, shka ka e në Bosne, e në Kroaci, besa. Kroaci, Sloveni shkoj e u lagë filë, se u largu, e ka bo, qka ka bo Rusia sot atje. Mirë, por na thamë, që anda trenu sa të jënë të bo, ushtin të në kena, s'pe kërsnë, me kur kërna e këna bo, në ushtrinë, më vend brujtë. E vërtet, na përshkojmë me pak marketing, e këthejmë pas pak. Pjesën e dytë të misionit, si të në shosh, kem pas do lajme bukur të rona e pinin njëri edhe shë për në lodhë ka pak se i kem bo, do vjetë tash e ku pimarim pak me emocion për të lodhë, po jenë të mirë ato që na i flasim shlirë, folim e kalzojmë ata që e dim edhe që është bukur realitet, si jo veç që e dim, po është bukur realitet. Po na ik na i san na i herë aty këtu, po më shini kusur. Edhe Ramazoni pak. Edhe Ramazoni pak. Po, qështu. E, na përshkojmë pingojmë edhe na i lajmë qëtu. Hajde, Badullahi, ngujmë. Sot në Shkup, në takimin e Odës Ekonomike të Kosovës dhe asajt të Serbisë, Kosova dhe të kërkoj heqen e barierave që Serbia për vitet e tëra ka vendosur ndaj prodhimeve Made in Kosova, kështu tha kryetari Odës Ekonomike të Kosovës, Lulzim Rafuna. Jeremik, sa alametike o produkte o s'produkte o krejt është puna që duhet më ullë në sofer të parë, ndash me bisedu me neve, na me ta që malin ty, ti me na pru neve edhe me bo bashkëpune. Po kjo krejt, këto për më dohët, për reflektojnë mas bisedime të orit. Tash biseda për qështë ekonomike, doganore, qësht me depërtu malë, qësht me hije, qësht me smu malë të rëtu. Ko kanë në Serbia atje dyër njaftë, këta bizis, ta trektarë tonë, që e kanë thonë, dyër njaftë për qëtë kanë këta dogana me këshyre dhe mas dy dite, nuk ki mundësi në Serbia me qënë një javë malë mu. E këta tantë, 7 ditë.
7 ditë rinë aty, edhe i kontrollojnë, i lëshojnë, e bojnë. Po, me këto bisedime që përvillojnë, apo do mi majti 2 dita, edhe unë 2. A po pengon ti mishti malin, a ne po, edhe unë të pengoj. A po del pa letër, pa, apo dënë me letra, pa letra, apo dënë Republika Kosovës, aty ta shi figuron në balë. Nuk ka mo me thonë, jo, dhe të hinë malë, hekja tiketin, jo, jo, krejtë barabartë. E këto kanë reflektu pozitivisht. Qërë, këtë thonë, kur të sosin fjallë, kërset plume, kur janë të caru me situata, kur të hargjohen fjallë, duhet me, asë njëherës duhet milion mu hargju fjallë. Për çdo ditë më shumë edhe e shohin veten ata, edhe na ju kallëzojmë besa, që qështu, kem njerëz zot, kem njerëz intelektual, kem njerëz që janë shkolluar për këto punë. Shkojnë e ulën nëpër tavolina tash. Edhe ky Jani Beslim Beslimi po shkoi që atje në Bruksel ai shkua, mu marr vesh tash çamë bëu çush më u gra këtu në punëve përpara, ai thoi që Thuj gaj Borelli, besa ata i lajqaki, kush do në nënshkrunë, mës në nënshkrunë, kjo ja pa të hajrin, tja veshgunit kësaj punë, se kjo kry. E, këta po bojnë propagandë politikë. Ata nej, këta kënej, jo su bo, jo në nënshkrunë, jo s'desht, a unë jo deshti, jo, jo, u bo. Edhe po më duke që është ma mirë. Fjallë të halajën ka ngohen, proceset duhet më shtyjë për para, më smeraka e keqja. Smerata ajo që e pa të bo lom, kënë veri atje e pa të bo, jo tabela, jo stabela, jo, jo, s'ka mo tabela, stabela. Kërja e bu. Këtë barierat e produkteve të una që i kanë qita ta. Jo më nështru aty në qatë e kota fitosanitore, jo pse ko Republika Kosovës, jo, ata gjithë, ju në mënu me i pengue. Gjdo të ditë kanë shti malë ata në Kosovë. E na, kër e këna qitë mollën, këna eksportu në Serbiti, qka, ka posë barjera. E tash aty barjera, me qitë samet që u të muajt atje, du në muhik. Edhe me kundë barabart. Qysh bisedon shteti me shtetë? Ti e ki Republika Serbisë, u e këmë Republika Kosovës. Po ndryshe, nuk më nëshme shti jastik nej, po as nanej. Mi pa atje që thati, a e marveshja u arritë, a i vetë ka thonë që s'kena me posë më barjera, veç më nuhën paka shumë me prolongu këta këmë arsitu të kupë dhe vetë se që shtë edhe të mahet këtë punë është e krime. E krime, e krime, e krime, e krejtë. Të ngojë me një lajë. Dy vetura me targa në RKS janë dikur mbrëmjen e së mërkurës në Zupim, Potok, në veri të vendit. Lajmin e ka konfirmuar nga policia e Kosovës për rajonin e veriut. Mek, janë njësën ata me i djegë, me au djegë kërët rëkese aty në bashkëtetarët vetë serve, me au djegë me i tutë, se i kanë shpalë zjedhë dhe anej, e me i frigutash, lista serve nuk hinin ato rongë, se aji duhet me ngu ata, atje u vonu pak, masap, edhe aji u vonu pak se që tash ju kishton hini, po për mdo këtë s'kanë drejt me himo, e, këta janë nisen me i djegë kërët, e është bukur zërë mu majtë ato zjedhë atje. Është bukur shtirë, kanë me kryu probleme. Kanë me kryu të lëshë se këta kanë, kur ja fillojnë tash, për shamo. Tash i djegin ja dy kere, ma vona dhe dishka, ditën e zgjedhjeve të vinë aty të bojnë probleme, t'i kalin kutit, të bojnë, krejtë bashkimi e Europianë për thë duhet mu majtë zgjedhje. Grupi kontaktit duhet mu majtë zgjedhje. Tash, që kanë ndodhë me këta, nuk e di, a ti e shibindun që mi u thonë ai, gjyzlyki, mi u thonë ai, delnin zgjedhje të ndalë. Këty një u thëtë delnin pensioni herë, delnin pensioni që nej se u bon tash, kesh ka ke, zgjedhje duhet me dalë. E qatë fjallë se ka thonë ala me dalë popullata, popullata po e zitanë, mërë miki jam, qysh mërë ajo popullat e jona atje shqiptare, të i paguaj e rrime, tana të i pagu, këta, asë të një gjonë, zdisa milion ishin vishtujt, që s'kanë pagu kur. E ja u afrojshin atë farë mikrofonin e i thëshin, a di gjonë, kur do në mi pagu rrimin asë? Kur në thonë neve, Beogradi në paguim. Nuk bën pa pagu, po nëse ke marë urdin hala me pagu. A i njën Evropa e bota këta kështu, a i njën. Pse nuk thëtë, pse nuk thonë, qërë, ndodhi shka ndodhi. Hajde ushtro sovranitetin, qitë ushtrinë atje, qitë policinë,
mbledhje tatimet, mbledhje se anët, shtini ata aty, na imi këtu, qështu pritet be aty, në me thonë, s'pi thonë këtë fjallë, burit. Në i kemë njësin speciale atje. Dy punkte njësin speciale që në maru atje janë. Aty në Qajoka, jo dhenë. Heshtë një përdoj njësin speciale për këtuit, na po hinë në zgjedhje. E njësia speciale që u vendus atje, e u bon aty, ajo farloj si kazerëm aty, si punkti madhë aty, ajo nuk hiqet për aty. Se shtetje mbrojnë sovretitën e vetë atje. Edhe procesi ma demokratik i një shtetje në zgjedhjet. Ju ka afru mundësia, me aty fletë votimet, me këtë gashme janë, ndoshën me dollën, me votu, dollën, që s'dollën, na nuk jem që me i bu, na do të me ushtruhe sovereniteti në shtetit të në atje. Por i kena që policin të në atje, i kanë posë policit e vetë, i kanë dërzu në formën, tash na pa polici se lomë atje. I kemë vendosë atje. Shmarë mikë, këta veç e këshin padhonë betimin e kur, monë, parlament s'këshin bashkel, a kanë të drejtë marë me i duru këta njerës këto, po këta duhet me jaunala të paga, ka një mjështë atë të qenerë, dy mjërë të i marë, pa e shtifër ka jamin aty. Me pore taksa paguzve, mu pagu ata, pa orë kërë në parlament, edhe të bo shire, të bo teloshe, që ka shkenë më të fundion që i kanë diga të vetur atje. Të ke fundit për javdikin veturat, po bre, po ata kanë pranu, bre, me këta kanë pranu minu tabelat e shtetit Kosovës. Këta ata është për mi kërcnu, ata me i tutë, mësme dalë dhe nëzgjedhje, mësme bashkëpunu me Kosovën, veprojnë kështu. Merë, merë. Shkelma të fundit i kanë. Shalla, bre, me këta ngojmë dhe i lejmë qëtu. Hajde, bre, dole, sërba. Kërëtoria e qytetit Termokos po vazhdojnë me intensitet punimet në zgjerimin e rjetet. Punimet e sotme kanë zënë vend në pjesën qëndrore të qytetit, aty ku Muzeu Kombëtar dhe xhamit e asaj zone, po kyçen në rjetin e ngrotorës. Përveç muzeut e xhamive në Termokos, po kyçet edhe enti i statistikave. Alloj mik, lajmë bukuri mirë, po jeni ka punoni ju se t'jenë komunë. Nuk jeni ka rreni bashkëbat jo, mu po më vjenë mirë dhe Termokosi që është aktivizu bukur fort, po në konë që se nalin veç me Prishtinë. Po e këthejnë krytu dhe ka fush Kosova, që atje ka obilici, ka jënë do teritori, që atje që e kanë bukurafer, bre, këtë farë, kekin aty bukurafer, veç mu kysh me ato ceva, a ka kur që e ngritë zonin që thëtë që mu pëm vjenë mirë, edhe për muzeun, edhe për gjamit, edhe për entin e statistika, edhe kretë pëm vjenë mirë, ku hen? Po me mujtë dikush, po ti bukurafert, me bo me të porësit unë i auqet nërmanë. Me hinë dhe që andaj, besa dhe rrisin edhe bugjetin mërë, që jenë bukur popullatë e madhe që atinë fushë Kosovë. Vallohi Abdullah, Termokosin ndërmore rentabile, pe ndërmore matë forta që i ka Prishtina. Ja, po shijet puna, po shijet. Edhe, ko gjemirë, po vje pe vete që më konë pjesë e sistemit ko gjenerimit që këna prunë në grohin më avullë, pe obilit që e në Prishtinë. I më konë aksenor në atë ku atje. Edhe gjdo dit ashtu zgjenur jeti i Termokosit në përlojshtë Prishtinës, që aja pjesë atje të muzeve, të gjamit atje, ka me shku dhejt të shkulla teknika atje, që u kuni shkulla teknike të asho Ahmet Goshi, një që të në shkullat me i bo me në ngruje qëndrure. Kjo ka të mirë në vetëve në aspektin ambiental, nuk ndu të të ambienti, nuk digjit më druhe që mëre edhe e kusin arrymën. Kjo puna maj mirë. Termokosi e ko projektin edhe Solar for Kosova, me panela solore që kanë më marue të hodja e reja tje. Edhe aty 50 megawatt kanë më prodhue, kësë me civjet janis në fund që ti viti, e kanë më i prodhue 50 megawatt me ngruhe edhe toponën edhe atje dragodonin që i këna thonë na përpora, arbrin. Edhe e komunë zime ato. Ta është e para pome, më dyfishu kapaciteti, e më këthy që ta gujë pa fin një mesh edhe i herë atje, e më bo, që ta është 140 MW, më bo 210. Edhe 50 MW që bo të pej aty në me dilë, dhe thët edhe me zgjenur jetin të një, edhe që shpothu të që konë ndërtesa kolektive në Prishtinë, po pse jo edhe në Fushë Kosovë, edhe obili që komunë zi, se kemë termocentrale të una.
Ato du me shfizu edhe maheret. Kjo është një për projekte më të mira që e ka Kosova. Shqyër, brame... Se për nëryshe u konë të loshe na me furnizu popullotën me rrinë. E vërtet, po mu po më gëzon kjo fakt. E kjo është një për projekte më të mira. Shalala ta duka gjini që atje me nënë kush. E la tje në gjako vë bonë, prizderen kom ja fillu e si vjetë më bonë. Po, me panela solare, e la tje shpet po, bohët. Po, peje, deçane, gjakove, qëto qaj teritor dhe i një stoge. Aty të një shkon pak ma gato, procedur pak ma e gota, po, po, me qitë kapacitet që kina që tash janë, është që kë. Me na pi përfundojmë për sonde, juve një vikend këndshëm, e kaloni mirë, inshallah i keni edhe familjet mirë, e për sonte natën e mirë e bofshi. Natën e mirë e shnetet mira.